Ligji për artin dhe kulturën ka hyrë në fuqi dhe do të zbatohet nga ky vit. Me këtë ligj do të rregullohen dhe çështje kryesore të teatrove publike të qyteteve të Kosovës. Albolena Kryeziu Bokshi, drejtoresh e teatrit Hadisheu në Gjakov, thotë se ky ligj krijon lehtësira të mëdha për menaxhimin e teatrove. Vërtet krijon lehtësira të mëdha për sidomos për menaxhimin e teatrove kur vjen bie fjala se për udhëhecit, këshillin drejtues që ka pas teatri, sepse kanë qenë kompetenca të përzira. Dhe më thonë, ligji kalon shumë hapsira për me u përzin kompetencat njëni tjetër dhe mandej mos me marë kërkush përgjësin për sipër. E ligji i regulon këto qashtje, si pik e partë, dhe të regulon qashtje në që më nuk ka udhëhec artistik në teatro, nuk ka këshill drejtues, po ka këshill artistik që është një këshill prej tre personash, që do tjetë më te për këshill dhënës sësa, dhe më thonë nuk është vendimarës si që ka qenë deri më tani. Kryeziu Bokshi tha se në këtë ligj pritet dhe të lirohen nga burokracitë me të cilat është ballafaquar teatri në përgjithësi. Presim për këtë ligj është të lirohemi prej burokracive të panevojshme të teatrit, siç janë të tenderët, sepse vërtet me tender nuk ka kuptim me funksionu teatri, është punë kreative, është punë e shumë njerëzve që realisht një drejtor nuk mundet me parapa 100% se çka kemi nevojit një shfaqjes ose çka kemi nevojit një projekti, sa do që mundesh në vijat vrasht, apo prapë se prapë është gati e pamundur, prandaj si i tillë çfarë ka qenë ligji, na ka bërë shumë të lashe dhe jemi përballë me probleme të cilat azet nuk kemi ditë qysh mi zgjidh, po shumë shpesh më ndej kemi përfundu të investu vetë privatisht. Drejtoresha teatrit Hadisheu thotë se duhet të rregullohen edhe çështjet e shkëmbimit të teatrove në qytetet e ndryshme, sidomos të teatrit kombëtar të Kosovës. Duhet me u rregullu shkëmbimi i teatrove, punën që e bojnë me shku të njëni tjetëri, me shku me pas turnene për qytetet të ndryshme, se cili teatr, sidomos teatri kombëtar që duhet jetë prezent në gjithë teatrot, sepse teatri kombëtar është i krejt neve, nuk është vetëm i Prishtinës. Pra ndaj, besoj që dhe kjo pjesë duhet me u regulu, dhe më thonë me u bo një akt në ligjor, apo se muj edhe me gabu me tjerë ma juridik, sepse natyrisht nuk jam jurist dhe me profesion, por si do qoftë me ushtu një pik që na garanton një loj planit të mobilitetit për me shpërnda kulturën, me shpërnda artin tonë në teatrot tjera të qyteteve. Ndërsa si pas këti ligji, institucionet publike qëndrore dhe lokale të artit e të kulturës drejtohen nga drejtor i cili është organi kryesor ekzekutiv.